Pas Tiranës, Durrësi në këto 24 orë ka shënuar një numër shumë të lartë të prekurish me COVID. Nga 24 të infektuar, pjesa më e madhe janë vatra të reja në disa fshatra, Gjepalaj dhe Shkafan, ndërkaq pas të konfirmuarve të rinj me COVID, në disa qytete të vendit janë mbyllur dhe institucione publike. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor i qytetit të Vlorës ka mbyllur dhe institucionin e Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, shkak është konfirmimi i dy rasteve me COVID-19 brenda këtij institucioni. Mësohet se kjo agjenci do të qëndrojë mbyllur për 14 ditë dhe pjesa tjetër e stafit është karantinuar. Pas mbylljes së maternitetit, një tjetër institucion në Lushnjë ka ndalur shërbimet për qytetarët. Mbyllja e Institutit të Sigurimeve Shoqërore u bë pasi një punonjëse e tij rezultoi e infektuar me COVID-19. Të gjithë nëmbunësit janë vetë karantinuar dhe do t'i nënshtrohen testeve në varësi të simptomave që do të paraqesin. Ndërka që ABC News ka mësuar se përgjatë ditëve të fundit janë konfirmuar me COVID-19 10 punonjës të burgut të Peqinit, mes tyre dhe shefi regjimit dhe ai shërbimit të kontrollit të brendshëm të burgut. Për këtë arsye janë vetë karantinuar dhe punonjës të tjerë.